Gazeta Nacionale para një jave kishte raportuar se zëvendës ministri i mbrojtjes Shemsi Sylla kishte vendosur që tenderin për ushimin e ushtrisë së Kosovës ta klasifikoj si sekret shtetëror. Pra, Orizi e Pasuli për ushtarët të konsiderohen sekret shtetëror. Në anën tjetër, me që operatorit aktuali skadonte kontrata me 37 orë, ministria vendosi që këtë tender ta shpejtoj duke u adhën dy kompanive të afërta me pushtetin dhe atë jo me ofertë të hapur, por me ftesë. Në këtë kaos, Ministria e Mbrojtjes ende nuk e di se si do të ushqejë ushtarët e Kosovës pas 30 shtatorit. Në lidhje me këtë temë kanë debatuar ashpër përmes Facebookut, Lëvizjave të Vendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Fillimisht ishte ministri Xhelal Sveçla që në një intervistë në Kallëzo. Kom i arsyetoi tenderët një burimor si zakonisht, duke përmendur armiqtë jashtëm, Serbinë e Rusinë. Në një situatë kur i gjithë globi është në tension, kur përmendet edhe bombat nukleare, kur ke atak të drejt për drejt të një shteti armik dhe ti punon për të mbrojt me i pas të gjithë tenderët publik, me i tregu edhe Serbisë dhe Rusisë të gjitha këto gjëra, tha Xhelal Sveçla në një intervistë në Kallëzo. Kom kjo deklaratë u komentua gjërsisht, sidomos nga eksponentë të Lidhjes Demokratike. Këtu plasi debati online. Ishte deputeti Enver Dugolli i cili u reagoi me emra deputetëve të Lidhjes Demokratike, duke vazhduar të mbrojë teorinë se ushqimi duhet të jetë sekret shtetëror. Për më shumë këta qëllimisht bëhen sikur nuk e kuptojnë që ushqimi në ushtri është çështje ndjeshme dhe sigurie, dhe harojnë sepse pikërisht kjo kompani, përveç se një varg parregullsisht e evidentuara me vërejtje serioze, kishte helmuar kohë më parë me ushqim një numër ushtarësh. Shkroi fillimisht Dugolli. Pastaj, foli për fytyrat e deputetëve në fjalë, në fytyrat e hykmetës, duarse se Rukiqit është e vërtet që nuk shihet Pasuli e Gullashi, sepse këta janë të një shtresë tjetër, por ama shihen qartë grupet e interesit. Pas Dugollit, radha i erdhi Zybës, deputeti i Lëvizjesve të Vendosje, i cili nominalisht s'ka kompetenca për të vendosur diçka në lidhje me forcën ushtarake të Kosovës, me anë të një statusi në Facebook, u është drejtuar deputetëve të Lidhjes Demokratike. Duke u shprehur me fjalët, ka përfunduar kjo punë Zyba ka përmendur emrin e tre deputetëve opozitar, duke thënë se hykmete, doarsa e ti Rukiq, po edhe ju të tjerë reagues, nuk keni me mujt me e helmu ushtrin duke i përfitu milionat kompani të afërta me ju. Ka përfundu kjo punë, shkroi Zyba referuar hulumtimit të Nacionales, që del se në fakt zyrtar të pushtetit, tentua ta kthejnë në sekret shtetëror ushqimin e ushtarve. Deputetja e Lidhjes Demokratike, Kica Xhelili, ka reaguar pasi eksponent të pushtetit shkruan se LDK po e helmon ushtrin, referuar raportimeve se zyrtar të pushtetit po tentojnë që ushqimin për ushtar ta kthejnë në sekret shtetëror. Ajo komentoi edhe mobilizimin e Lëvizjes Vetëvendosje për t'i sulmuar deputetët opozitar që po kritikojnë pushtetin për tenderet një burimor, që në kanë mobilizuar i madhe dhe i vogël në të na sulmojnë pse po na pengon korrupsioni. Në anën tjetër ishte edhe pushtetshmja e Vetëvendosjes, Dejona Mihali, e cila akuzoi deputetën më të zëshme opozitare, sa i përket temës së tenderëve një burimor në hykmet e Bajramin për kinse lidhje me biznese.